Akoma më tutje, Partia Socialiste në qeveri ka mbështetur qysh në kryetherës, fillimisht në mënyrë jo zyrtare, fakt botërisht I njohur, luftarët që përgatiteshin për të ngritur ushtrinë shërbëtare të Kosovës. Fakt botërisht I njohur, ka mbështetur dhe koordinuar forcat për të shkuar përpara deri në realizimin e marrëveshjes së Rambujes që i hapi rrug shërbimin e Kosovës, të cilën e ka kundështuar në mënyrë të zjarrë, duke bërë thirrje për të mos e firmosur, kush do thonë ju, Sali Berisha dora vet. Me ulërima përpara kamerave, duke akuzuar për tradhti këdo që do të firmoste atë marrëveshje. Por të mos folur pastaj për situatën e krizës humanitare, ku Partia Socialiste atëherë në qeveri luajti një rol që mbetet në zemrat dhe në kujtesën e gjithë atyre që ishin atje dhe që mishërohet në personalitetin e kryeministit të kohës Pandeli Majku. Vim ende më pranë. Rruga e kombit është bërë një propagandë e shfrenuar që Partia Socialiste dhe unë personalisht paskër kemi qënë kundër rrugës kombit. E pa vërtet që nuk mbështetet në asnjë fakt. Rruga e kombit është një projekt I iniciuar nga qeveria e Pandeli Majkos. Është një rrugë e filluar konkretisht nga qeveria e Pandeli Majkos, të cilën e rimori qeveria e Sali Berishës më pas, bëri shumë mirë që e rimori, bëri shumë mirë që e çoi përpara, bëri shumë mirë që e solli deri në kufi, por nuk bëri mirë dy gjëra. E para që rrugën e mbuloi me një njoll të rënd korrupsioni. Asnjë akt adetar apo patriotik nuk mund dot të justifikojë një rrugë dy punë. Nga një anë po bëjmë një gjë për kombin, po jemi që jemi, po vjedhim dhe pjesën tonë. Dhe këtë nuk besoj se ka shqiptar të arsyeshëm Kosovë që ta miratojë si pjesë të një akti atë dashurie, aq ekstreme sa nga verbimi, fusim dhe dorën dhe me flamurin mbledhin e ca para dhe I çojmë në shtëpi. Dhe e dyta që nuk bëri mirë është diçka që mund shihet fare mirë kur krahason rrugën andej dhe rrugën këtej kufir. Kur sheh standardet andej dhe standardet këtej. Kur sheh se andej ka akoma ura që presin të mbarojnë, po jam I sigurt që do mbeten të pambaruara, po lavdi Zotit deri 23 qershor, ndërsa këtej jemi në një rrugë të standardeve europiane. Kjo është e gjitha dhe nuk ka asgjë tjetër në këtë legjendë të mbrapsht që ka synuar dhe ka realizuar fatkeqësisht në një pjesë konsiderueshme atë dasi të madhe mes shqiptarëve, është dhe në Shqipëri kjo, e sjell edhe këtu në Kosovë, duke I ndarë njerëzit në tanë dhe në tatyre, a thua se s'jemi të njëjtë shqiptar që jetojmë në të njëjtin flamur. Ne mbas 23 qershorit dhe ky është një angazhim që kemi marrë përpara shqiptarëve, e marrë edhe këtu, do të hapim një kapitull të ri në këtë drejtim. Kur më kryeministri apo ministrat Republikës Shqipërisë nuk do të nxjerrin një gjysmë llafi të keq për opozitën e vendit tonë në konferenca të përbashkëta me partner apo këtu në Kosovë ku realisht kemi
jashtëzakonisht shumë punë të mira për të bërë dhe nuk është vendi për të bërë punë të liga. Duke e mbyllur këtë pjesë për të nënvizuar që Partia Socialiste ka qenë dhe mbetet një forcë koherente në raport me interesin kombëtar dhe me çështjen kombëtare, ju besoj e keni dëgjuar se si me sy mbyllur, me një të rënë të lapsit, ju hoqën në Shqipërisë 300 km katror det dhe ju dhanë Greqisë. Nga qeveria e Seli Berishës. Dhe ishte Partia Socialiste që u angazhua për ta çuar në gjykatën kushtetuese këtë akt dhe gjykata kushtetuese e hodhi poshtë si një akt në kundërshtim me interesin kombëtar. Dhe një akt në kundërshtim me interesin kombëtar ka vetëm një emër, trafi kombëtar. Kështu që në këtë aspekt dëshiroj t'ju them gjithëve se ne jemi koherent të qëndrushëm dhe të vendosur në mbrojtjen e interesit kombëtar dhe në shtjellimin hap pas hapi të çështjes tonë kombëtare. Por ama, sigurisht, nuk jemi dhe jemi krenar pse nuk jemi nga ata që flamurin kombëtar e përdorin për të mbuluar pjesët e tjera të një politike që cënon interesin kombëtar dhe që cënon çështjen kombëtare. Për ne është e qartë. Via që ndan nacionalizmin e vjetër të shkuarës, retorikën që synon ta kthej dëshpërimin e njerëzve nga problemet ekonomike e sociale drejt një heroike që nuk çon as gjikundi tjetër përveç në të shkuarën dhe atë dhe dashurisë që do të thotë që së bashku ne ta ushqejmë interesin kombëtar dhe ta çojmë përpara çështjen kombëtare duke rritur, edukuar dhe konsoliduar një shoqëri të re shqiptare këtej dhe andej kufirit që është një shoqëri europiane. Së fundi ne bashkë me faktorët politik në Kosovë dhe me tjerët dëshirojmë të angazhohemi në një nismë për kohezionin e faktorit politik shqiptar. Kam qenë imbresuar nga konventa e Partisë Demokratike të Kosovës, ku dolën njëri pas tjetrit të gjithë kryetarët e partive shqiptare në të gjitha trevat ku jetojnë shqiptarë. Aq shumë kryetarë partish, Kina nuk i ka, nuk diskutohet, po nuk i kanë as vende shumë të mëdha. Ne shumë mirë që i kemi, t'i kemi me jetë, por të bëjmë çmos që bashkarisht të bashkërendojmë çështjet kryesore dhe në faktorin politik shqiptar të kemi kohezion për bashkëpunim dhe për ndërveprim mes të gjitha territoreve në funksion të kësaj strategjie që është strategjia jonë e bazuar në politikën e stabilitetit dhe të paqes, e bazuar në një politikë të re ndërveprimi mes gjitha vendeve të rajonit dhe në radhë parë me Kosovën si partneri ynë kryesor strategjik në këtë rajon. Dhe së fundmi dëshiroj t'ju them se sot për ne shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës ka një rrugë të mundshme për të ecur më shpejt, për të krijuar më shumë mirëqenie, për të pasur më shumë forcë dhe sigurisht për të dhënë njerëzve më shumë mundësi që të shikojnë të realizueshme ëndrat dhe shpresat në Shqipëri dhe në Kosovë, që është një idealizëm demokratik si politika më realiste. Unë ju jam shumë një njohës për durimin, shpresoj që të mos kem qenë i mërzitshëm dhe uroj që në këtë shpalosje
të qasjes sonte për Shqipërinë, Kosovën dhe rajonin pas 23 qershorit, ju të keni gjetur sa të pak veten tuaj. Faleminderit. Nëse ka ndonjë pyetje, unë jam I gatshëm t'i përgjigjem pyetjes apo pyetjeve. Është ka një mikrofon?